Zgjerohet skandali firmës italiane Iride Acquagas. Kjo kompani jo vetëm që nuk ka realizuar projektin e kanalizimit të ujrave të zeza në zonën bregdetare të Golemit, por ajo gjithashtu ka zvarritur edhe disa projekte të tjera shumë të rëndësishme, duke sjellë probleme në mënyrën e funksionimit. Bëhet fjalë për projektin e ndarë në 2 kontrata, ku kontrata e parë ka të bëjë me rehabilitimin e burimeve dhe magazinimin e ujit, punimet e së cilës kanë nisur në nëntor të vitit 2009 dhe duhet të kishin mbaruar në tetor të vitit 2010. Kontrata e dytë ka të bëjë me kryerjen e punimeve për perfeksionimin e impjantit të Bovillës. Punimet kanë nisur në nëntor të 2009 dhe pritet të përfundojnë në prill të 2011. Vlera totale arrin në shifrën e 3.8 milion eurosh. Drejtori i përgjithshëm i ujësjelljes kanalizimeve Edmond Hali sjell më tepër hollësi. Në kontratën e parë për rehabilitimin e burimeve dhe magazinimit të ujit, vlera e realizuar deri tani është rreth 70%. Kjo është një kontratë që ka filluar në tetor të 2009 dhe përfundon rreth fundit të prillit vitit 2011. Vlera totale e kontratës, siç e thash, është 3.8 milion euro dhe deri tani janë realizuar rreth 70% e punimit. Kontrata nuk është vetëm për impjantin e Bovillës, është një kontratë komplekse për rehabilitimin qoftë impjantit Bovillës, por qoftë edhe të një sër veprave të cilat I shërbejnë ujësjellësit të Tiranës. Drejtori Edmond Hali u shpreh ndaj kësaj firme dhe firmave të tjera të cilat shkelin afatet e parashikuara në kontrata, do të ndërmerren sanksione. Bëhet fjalë për një kontratë e cila ka sanksione në rast mos realizimi. Janë gjërat të sanksionuara në kontratën e lidhur, mbahet një sasi e vlerës në rast të vonese, ka mekanizmat ndryshëm cilët rregullojnë marrëdhëniet juridike mes nesh dhe kompanive në rast të kompromitimit të punës bërë. Ju do të merrni masa? Për kontratën? Na detyron ligji, nuk varet, nuk është me dëshirë. Firma italiane Iride Acquagas në 3 projekte të rëndësishme ka abuzuar dhe shkelur afatet e parashikuara në kontrata dhe këto shkelje nuk janë pak për instancat e shtetit, I cili duhet të marrë masa. Megjithatë, duhet të presim se çfarë